Përshëndetje të nderuar përfaqësues të mediave, mirë që po shihemi pas një vere shumë intensive. E nderuar ministre Valtonen, Dir Elina, të nderuar zonja dhe zotrinj, është kënaqësi e madhe për mua që sot ta mirëpres ministren e punëve të jashtme të Republikës Finlandës, zonjën Elina Valtonen në Kosovë. Kjo vizitë reflekton lidhjet e forta dhe të pandërprerja dhe bashkëpunimin e ngusht mes dy vendeve tona, bazuar në vlera të përbashkëta dhe në një histori miqësie dhe solidariteti. Një pjesë e rëndësishme e diskutimeve tona sot u përqendrua në sfidat aktuale të sigurisë në Evropë. Agresioni rus kundër Ukrainës dhe sjellja hegemoniste dhe agresive ndaj fqinjve e aleatëve të Rusisë në Evropë paraqesi një kërcënim të madh dhe serios për paqen dhe stabilitetin evropian. Ne në Kosovë e kuptojmë më mirë se kushdo tjetër ndoshta rëndësinë e mbrojtjes së vlerave demokratike dhe të drejtës për vetvendosje. Kosova qëndron fuqishëm në mbështetje të Ukrainës në këtë luftë për liri dhe sovranitet. Për më tepër, roli i NATO-s vazhdon të jetë jetik për stabilitetin e rajonit tonë. Falenderova ministren për rolin e rëndësishëm të Finlandës edhe në kuadër të KFOR-it. Ne jemi të përkushtuar të forcojmë marrëdhëniet tona me NATO-n. Synimi i Kosovës është antarësimi i plotë në NATO dhe mbetet një objektiv strategjik ku përvoja e Finlandës, e cila së fundmi u bë antare kësaj aleance, na shërben si një shembull që ndjeki me shumë vëmendje. Sundimi i ligjit është thelpsor për stabilitetin e brendshëm të Kosovës. Në këtë kontekst, kemi diskutuar edhe për zhvillimet në veri të vendit e veçanërisht për situatën e urës kryesore në Mitrovicë. Kjo urë, e cila ka simbolizuar ndarje dhe përçarje për shumë vite, duhet të hapet. Vetëm kështu ajo shndërrohet në një simbol të pajtimit dhe të bashkimit. Kosova është e përkushtuar të zbatoj sundimin e ligjit në çdo cep të territorit saj, duke garantuar të drejta të barabarta për gjithë qytetarët, pavarësisht përkatësisë së tyre etnike. Sot dua të përmend një figurë të rëndësishme, ish presidentin Martti Ahtisaari. Në vitin 1999, pas vizitës së tij në Beograd, ai doli para botës dhe kumtoi lajmin e dorëzimit të regjimit të Miloševićit dhe përfundimit të luftës dhe agresionit sërb ndaj popullit Kosovës. Ky moment i paharrueshëm ishte një kthesë historike për Kosovën, për gjithë rajonin ton, por edhe për Evropën. Presidenti Ahtisaari ishte një kampion i paqes dhe i drejtësisë, dhe trashëgimia e tij vazhdon të udhëheqë rrugën ton drejt një të ardhme të qëndrueshme dhe demokratike. Në përfundim, dua të shpreh falënderimet e mia të thella për Finlandën dhe për gjithë mbështetjen që ka dhënë për Kosovën nga ditët e vështira të luftës e deri në ndërtimin e një shteti të pavarur dhe demokratik. Së bashku, do të vazhdojmë të ndërtojmë një Evropë të sigurt, të lirë dhe demokratike. Faleminderit.